vrëma të gjithëve. Sonte dëshiroj që të ndaj me ju eksperiencën time, si edhe disa pikpamje të mia të mbi realitetin shqiptar që unë njoh. Siç dihet, ne vim në jetë pa na e thënë askush qëllimin. Rritemi, formohemi fal dashurisë dhe ngrohtësisë prindërve. Në një farë mënyrë është ky mikrokozmos i secilit prej nesh që na udhëzon dhe na përcakton të ardhmen. Dashuria e prindërve të mi, ngrohtësia e tyre, por mbi të gjitha, vështirësitë me të cilat unë jam përballur në vitet e mia si studente jashtë vendit tim, të cilës i është dashur gjithashtu të punoj fort për të mbajtur veten, kanë bërë në një farë mënyrë këtë që unë jam sot. Studimet teatrale i kreva në Paris për 9 vite me radhë. Në vendin tim më ktheu dashuria. Janë dy dashuri. Ajo shumë e fort ishte ndjesia, emocioni, rënqethja e mishit në metro sa herë që dëgjoja të flitej shqip. Sa herë që dëgjoja të këndoje shqip. Sa herë që festonim ditën e flamurit që ne studentët e larguar e konceptonim fare ndryshe. Kur je jashtë vendit mëson ta duash ndryshe, sepse në një farë mënyre përfaqëson jo vetëm veten, por përfaqëson një tokë, një histori. Dhe ti e mëson këtë histori, fillon ta kuptosh, ta mirë kuptosh, fillon ta justifikosh dhe mëson ta duash. Dashuria e dytë që më ktheu në vendin tim ishte ajo për një princ të kaltër. Në familjen mbretërore njoha njerëz të mrekullueshëm. Them të mrekullueshëm sepse ata njerëz kishin dashuri dhe respekt për të tjerët, shumë e rëndësishme respekt. Ishte një familje e djegur për 50 vite nga malli dhe nga dëshira për të kthyer në këtë atdhe, që nuk është më atdheu që ata lanë pas kur ikën. Por pa çka të gjithave, kjo familje e shqiptarëve në vitet më të vështira ka qenë kurdoherë një portë e hapur për çdo bashkombës. Përpjekjet e familjes mbretërore për të ndihmuar kanë qenë konkrete dhe të vazhdueshme, sidomos në diasporë, pasi dihet që Shqipëria me muret e hekurt e kishte të pamundur të çahej. Mbretresha Geraldine dhe më pas mbretresha Suzan, nëpërmjet fondacioneve të ndryshme të familjes mbretërore, kanë qenë mjaft aktive për mirëqenien e shqiptarëve kudo ku ata kanë jetuar. Dhe andaj, për të vazhduar në gjurmët e tyre, unë mora përsipër të drejtoj fondacionin Mbretresha Geraldine. Puna jonë është e profilizuar në ndihmë konkrete në shkolla, në spitale, në qendra riabilitimi dhe në fokus kemi fëmijët, mbi të gjitha, të moshuarit dhe familjet në varfëri. Por, si që thash, jeta nuk të jep një manual, as të përgatit me sfidat e saj. Sa më shumë rritemi, aq më shumë makrokozmos i gjithë se cilit të shtynë në veprimet të tjera, që kanë të bëjnë më shumë me kujdesin ndaj të tjerëve dhe me dashurin. Me fondacionin Mbretresha Geraldine kam patur fatin, nderin dhe mundësin të ndihmoj në zonat harruara, në zona ku këmba e shtetit tim shkel vetëm në fushata elektorale. Do marrë shëmbullin e njërës prej tyre, është restaurimi plot i shkollës në fshatin Gjalisht të Matit. Ajo ndërtesë, kur e pam për herë të parë, ta përshkruani me fjalën amortizim do ishte një përgdhelje. E me gjithatë aty studionin mësonin fëmijë. Nëse unë do kisha një qingj, jo fëmijën tim, po thjesht një qingj, nuk do më bënte zemrat halia atje disa orë në ditë. Tani imagjinoni dhimbjen e atyre prindërve. Prapë rastësia e solli që ne të njiheshim me atë realitet të mjeruar, po në kohë fushate elektorale. Tani imagjinoni skepticizmin e atyre banorëve, të cilët me të drejtë ishin të lodhur dhe të dëshpëruar nga ai teatër qesharak që zgjas të shëmtuar prej vjetra e vjetra dekadash. Takuam banorët dhe i thamë, ne nuk jemi parti politike, nuk kemi ardhur të bëjmë premtime, por, unë di që nuk do kem gjumë në sy derisa të gjej një zgjidhje
për këta fëmijë, sepse me të vërtetë gjeta një realitet teje tronditës. Fotot që bëm për fat mirë alarmuan një filantrop të përgjegjshëm, prind fëmijësh të mrekullueshëm, të cilit i mjaftoi vetëm një moment për të menduar, po sikur këta të ishin fëmijët e mi. Dhe bashk, në një kohë rekord, rindërtuam një shkollë prej vërteti, për fëmijë prej vërteti, jo prej kartoni. Deri këtu, çdo gjë është brenda të zakonshmes. Fundja, fondacionet këtë bëjnë. Ndihmojnë, ndërtojnë, sensibilizojnë, etj. Në festën e inaugurimit të këtyre punimeve, mes entuziazmit të prindërve, këngëve të fëmijëve që festonin me të drejtë se kishin një shkollë më në fund, mësuesi më mori anash edhe më bëri një pyetje. Pse? Pse po na ndihmon pa kërkuar asgjë në këmbim? Ne nuk jemi mësuar, më tha. Zonjush Elia tha, ne kemi harruar që gëzojmë të drejta. Kjo shkollë që na u ndërtua, e kemi të vështirë ta shohim si të drejtë. Na duket sikur duhet t'japim diçka në këmbim. Me jetën tona, të këtyre fëmijëve bëhet pazar prej vitesh dhe vitesh. Në fakt, ky pohim i trishtueshëm mendoj se ndryshoi diçka thelbësisht brenda meje, sepse unë aty kuptova që lufta ime e vërtet në këtë rrugtim nuk do të ishte vetëm varfëria apo skamja. Do të ishte mbi të gjitha mentaliteti. Në vendin tim, njerëzit e dëshpëruar kanë pranuar që me jetët e tyre mund të bëhet pazar, që me të ardhmen e fëmijëve të tyre mund të bëhen shantazhe. Në vendin tim, të dëshpëruarit shtrëngohen ta shesin shpirtin për një kothere bukë. Këta njerëz, ndryshe nga qytetarët e botës lirë, nuk e kanë luksin që të mendojnë dhe të planifikojnë të ardhmen e fëmijëve tyre, siç dëshirojnë ta bëjnë të tërë, është e drejtë. Sepse ata çdo ditë përpëliten që t'i sigurojnë një vakt të ngrohtë në tryezë. Shitblerja e votës, për shembull, trend shumë i përhapur vitet e fundit, padyshim mund t'i sigurojë disa krunde në tryezë për pak kohë. Pyetja është, po kur këto krunde mbarohen, edhe bashkë me krundet, edhe digniteti i atyre familjarëve i nëpërkëmbur. Në fakt, kjo është thjesht e papranueshme. Në fakt, lufta jonë është që aty ku varfëria dhe skamja janë ekstreme, të rilind një digniteti i ri, një dignitet i harruar prej dekadash. Unë do luftoja me gjitha mundësit e mija që gjuha jonë, aq e bukur shqipe, që t'ingëllon aq e bukur dhe e vërtet në vargjët e poetëve, të t'ingëllon të po aq e bukur dhe e vërtet në sallat e parlamenteve të vendeve tona. Unë do luftoja me gjitha mundësit e mija që të mos kishte më premtime boshe, që të çorodisin mendjen edhe zemrat e njerëzve të dëshpëruar të vendeve tona. Unë shpresoj me gjithë zemër që brezat e ri do krijojnë modele të tjerë, modele të bazuar në vlerat dhe traditat e kombit ton, të pasuruara këto me vlerat e qytetërimit evropian, në mënyrë që e gjithë kjo pasuri që ne e kemi, me cilën na ka bekuar Zoti, nesër të kthehet në një begati reale për këtë komb. Janë të trishtueshme skenat e kohëve të fundit, ku prindër me fëmijë të vegjël marrin rrugët e pashpresat mërgimit. Ky pa dyshim që është një sinjal tronditës ndaj politikë bërësve të vendeve tona. Një politikan nuk duhet harrojnë rrathpartjet patriot. Çfarë është një patriot? Një patriot nuk mund të lejoj kurrësi që shpresat vdesin në vendin e tim. Unë besimin më të madh e kam te brezat e rinj dhe vetëm aty. Dhe kjo sepse unë shoh bashkëmoshatarë të mit që studiojnë jashtë vendit, që dalin shkëlqyer, që punojnë dhe jetojnë të realizuar në vendet përkatëse dhe them, përderisa ne kemi këto individ me talent për gjuhë, talent për çdo ndërmarrje të tyren, integrohen, kanë ambicie, atëherë unë me bindje them që ne si kom kemi shpresë, sepse kemi individualitet shumë të fortë, por si shoqëri, si komunitet,
kemi një rrugë të gjatë përpara. Ne banorë të këtij vendi të coptuar, banorë të këtij vendi të skllavruar me shekuj, nuk duhet harrojmë që jemi më të pasur nga ç'e mendojmë. Mjafton të sjellim në mend folklorin ton, larmin e kostumeve kombëtare, tokën ku mund të mbillet çdo gjë, nën tokën e pasur minerale. Të gjitha këto duhet na bënin krenar më shumë se kurrë. E megjithatë, mua, qytetarëve të ndërgjeshëm, i dhem zemra sa herë që pyje pafund drur priten dhe digjen. Lulishte pafund betonizohen duke i vjedhur oksigjenin fëmijëve dhe foshnjëve dhe të gjithë ne. Unë revoltohem çdo ditë nga pangopja dhe lakmia e smur, e të smurve për mend, fatkeqësisht ka shumë. Prandaj them, ne si shoqëri kemi nevojë të sensibilizohemi dhe mbi të gjitha të jemi në paqe me natyrën, të jemi në harmoni me të në mënyrë që ajo mos na ndëshkojë. Do të ishte mëkat sepse ne si komb meritojmë të jemi të lumtur, sepse nuk luftuam kurrë për të pushtuar, as për të shkatëruar. Luftuam për të mbrojtur, luftuam për të mbijetuar. Tani, pjesa më e vështirë është detyra e çdo shqiptari. Duhet me e dash njëri tjetërin në kohë paqe e akoma më shumë. Sepse ardhmja, jo në përbashkët, ndërtohet në paqe. Dhe kjo pa dyshim vetëm në përmjet dashuris edhe energjisë pozitive. Altruizmi, filantropia, janë varshmëri për këte energji pozitive. Të gjitha ta që janë mësuar t'japin, e dinë se çdo të thot ajo që marrin në këmbim. Eleanor Roosevelt ka thënë, kur pushon së dhe një kontribut, fillon të vdesësh. Pra kontributi në mbajnë gjallë, edhe në mbush me jetë. Busqeshja e një fëmije. Një dorë falenderimi e shtrënguar ngrotë. Të gjitha këto janë energjiet zgjatëse. Se ajo energji që në mbajnë gjallë dhe në bënd të lëvizim është tem e shkencave egzakte. Ndërsa energjia që në plotëson, energjia që në fisnikron si njerës, është energjia pozitive. Pra në një farë mënyre e bëjmë për veten tonë, sepse ne pasurohemi. Identiteti ynë është përgjegjësia e të gjitha atyre që si ne i bashkon humanizmi. Edhe unë si dikush që ka provuar adrenalinën e sporteve ekstreme, që ka provuar varshmërinë ndaj tyre dhe që i fton miqt të provojnë të njëjtën adrenalinë, edhe unë ftoj sa herë m'jepet mundësia për të qenë pjesëmarrës në vepra bamirësie, për të dhënë. Sepse është e sigurt që energjia që përftohet është e papërshkrueshme. Tani me të drejtë çdo kush mund të pyes, po mirë, a mund të bëj unë mjaftueshëm? Çfarë mund të bëj unë? Unë kësaj pyetje dua t'i përgjigjem me një thënie të Nën Terezës, që jo secili mund të bëj gjëra të mëdha, por të gjithë mund të bëjnë gjëra të vogla, po me dashuri të madhe. Bota ka nevojë për dashuri më shumë se për çdo gjë tjetër. Ku është dashuria, nuk është shkatrimi. Sepse dashuria në vetvete është ndërtuese. Dashuria është e gjërë edhe nuk mund të reduktohet në interesat vogla. Në fakt, dashuria merë për masa shumë të fuqishme në filantropi edhe në artë. Të dy këto fenomene unë isho të lidhur pas gjithshmërisht në përpjekjen për të shëruar plagë shoqërore apo shpirtërore të popujve. Ato që nuk e bën dot, për shembull politika, mund ta bëj arti. Politikat edhe gjeopolitikat rrahin me ritme të tjera. Me ritme jo gjithmonë të afërta me ritmin e zemrës një populli. Ndërsa arti është gjithmonë përpara. Arti bashkon, ndërgjegjson, të bën njëri më të mirë, sepse i fletë mëndjes edhe zemrës me gjuhën e dashurisë. Ndoshta një nga arsyet pëse unë e dua ai shumë teatrin dhe e kam bërë pjesë tjetës time, është sepse në një farë mënyrë është e vetëmja gënjeshtër në thonjëza që artikulon të vërtetat më dha, është e vetëmja stre e të vërtetës. Prandaj artistët ndo njerë shien si rezik i madhë. Unë dhe Prince Leka i duam shumë artistët, sepse ne të dy duam akoma më shumë të vërtetën. Shtëpia jonë është shtëpia e çdo shqiptari.
Në çdo aktivitet tonin, neve promovojmë artist nga Kosova dhe nga Shqipëria. Unë pres me padurim aktivitetin e radhës, ku artist të disiplinave të ndryshme nga të gjitha trevat, nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Mali i Zi, nga Çamria, nga Preshevë, të vinë dhe të festojnë kulturën tonë të përbashkët. Oborri mbretëror do të më duke jetim nëse do të mungonte qoftë edhe një prej tyre. Ai duhet t'i shërbejë shqiptarëve për t'u lidhur pasgjithshmërisht me njëri tjetrin, për të përqafuar ato vlera dhe atë histori që na është lënë trashëgimi, si edhe për të parë me vizion të qartë të ardhmen e kombit. Për mua është një rëndësie madhore bashkëtesa e shqiptarëve në një çati. Edhe kjo çati në fakt është memoria jonë afektive. Është e ardhmja jonë e përbashkët. Miq, unë dëshiroj t'ju falenderoj që më dhatë mundësinë dhe besimin që të flas sot para jush. Dhe me këtë besim unë falenderoj. Me këtë besim, unë bashkë me Prince Lekën do bëjmë të pamundurën me punën tonë, duke e përfaqësuar këtë komb me dinjitet për ne, për ju, për gjithë shqiptarët në çdo vend të botës. Faleminderit.